E ke shqyrtuar mundësinë ndoshta për të luajtur me profesuesin e Kosovës? Ka patur thashë theme për të grumbulluar? Me thonë drejta, nuk është se më ka shku në Ermenia me lujt me përfaqësuesin e Kosovës. Thashë theme ka, sepse pa thashë theme, kjo bota e futbolit është e pa kuptim, por mendoj që unë kam qef përfaqësoj ngjyrat kujqezi, sepse jam shqiptar, por në qofë se edhe nga Kosova vjen në një, mendoj në një ftesë, do të mendoj e pse.